Mos vendo diskutimi që na po e bëjmë. Unë vesh dhe argumente. Ju dy po sjellni ndaj nesh si më kanë dy përfaqësues qeverisë këtu. Unë jam të thonë që pesë herë. Ndajni diskutimet, nuk kam argument për vaksinat. Unë nuk jam të debatu me ty, ofida. Unë jam të ndërtu narracionin që po më ne. Ndajni dhe Ali lehtë argument se po hapit se veshojmë pozitive këto. Për jo, për një vetë tash, sa i përket fitores qeverisë në qëtë aspekt, nuk në keni dhonë argument. Se të lonë asë me vorës me tregu. Së është mirë që ka për qeverinë. Nuk kam argument për vakcina dhe vdekit dhe me regjimit, që e tha Badoni, sepse që ndrojnë. Hadë i flasin për vakcinat, unë dalë që tje. A kuptan, unë jam të folë për një temë. Unë jam të folë për një temë. Unë jam të folë për një temë. Në cilin i kam bindjet e mija dhe vlerësimet e mija për qëto. Mos të kalojmë në gjëna tjera, sepse unë kam tjetër dimenzion diskutimit për një temë tjetër se isham vaksinës shabë. O dhe në kom probleme shumë me kurdi një shka është të bo. Ose po do, që ndojmë këjtë si shtjetë. Kom shumë probleme me qeverinë dhe kurdi një shka është të bo. E një të drejtën absolutisht me apërmend, që ke thonë fushat dhe që ke bo tash, që shkemi bo për flamurin, për këtë dimenzionet që i ka bo dhe nëse ka ardhë, dhe më dhe në pushtet. Ma po flasim për një pikë. Jo, jo, po thom, e një të drejtën me apërmend. Duhet me apërmend, bë thonë. Duhet me apërmend në të ditë, që shtë të bo ti që kom borë, duhet me vazhdu me bo. Ama, duhet me kuptu dhe një gjo, pavarësisht të ty një që i ka thonë. Nëse ne flasim për një vendim që është në favor të shtetit, stikeri, detyrimi i qytetarëve sërb me vendos një stiker, kur hynë në Kosovë, është pozitive njerëz, kuptojeni. Është veprim pozitiv. Roma, një pyetje. Pavarësisht një pyetje, që mos të kemi stikerave më. Po jo. Se me stiker një orë 15 minuta. Nuk është një orë 15 minuta. Argument për batonin. Për çka? Vetëm pak. Është mendim për batonin që është pozitiv vetëm një element. Është mendim final. Stikeri thot vetëm pak. Kur thuash mirë, vendimi për stikera është mirë, është mendim. Mendim dhe. Pse është mirë? Po po mirë, dosh sepse zyrtaran qytetarët serb me bë diçka që ne kemi bë për 15 minuta. Po ti s'ke bë kur. Ti ke ek tabela tani. Ti s'ke vendos stiker. Po do, okay, po ti tash vendos një gjë. Ja, jo, vish pak. Kemi pagu pesëra. Edhe ai kthe edhe kryesisht. Jo, jo, abe. Po kemi shkollë. Devizja vetëvendosje. Ai ta dërguti faktos. Në gjytari ai ta dërguti për